Akuzosh njeriun që është në burg, që ka pritur dajakun si shtans, që është deformuar prej dajakut, dhe pas jetë Salbini. Dhe të tush ati se ajë gjatë kohës të luftës, ka qenë me vajzën e Sokolovicit në Klin, kjo është që është një imaginat të qudishmë, unë habitëm për kajtë, unë kam reagurit e, me fakte. I thëmë datën, kur është arestue, ku ka qenë në burg, ta është që shenë për të madhe, pse ka dhënë dekarat për mediat e huja? Nuk ka dhënë dekarat. Kryqi i kush ndërkombëtar, ka organizue vizitën e ministrit të drejtësisë Serbisë Jankovicit në burgun e Požarevcit. Kanë qenë jashtë ata. Edhe gazetarët pyesin, edhe Albini që është i tillë, që flet, e din anglishtën, është përgjegjës, nuk është intervistë. Intervistën më ka dhënë mua dëmijënishën në burg. Me kërkesën time, ministrit të drejtësisë Serbisë, Batiçit, me kërkesë të me lejen e Gjingjishit, më kanë shkuar në Çupri, ku bën intervistë me Albinin. Këto, për mendimin tim, janë bukur të ulta. Albinin kanë shku, kanë marrë me zorë, policia dhe kryqi i kuq, nuk ka dashur me dalë Albinin. Albini ka thonë, nuk dalë pa shokët e mi.